Edhe pse kishte shumë pak vizitorë në hapjen solemne të panairit ditët e biznesit të vogël 2011, megjithatë ndërmarrjet e vogla dhe të mesme u vlerësuan si shtylla kryesore e zhvillimit ekonomik të vendit, me se përbën 99% të bizneseve të regjistruara në Kosovë. Në hapjen solemne të panairit të pranishmit vlerësuan se duhet kujdes më i mirë ndaj sektorit privat, të cilin e përbën pjesa më e madhe e bizneseve të vogla dhe të mesme. Ministri i Financave i Kosovës Bedri Hamza tha se qeveria ka si top prioritet rritjen ekonomike në vend dhe sipas tij, kjo nuk mund të bëhet ndryshe përveç se duke fuqizuar sektorin privat, ndërsa sektorin publik e quajti si mbështetës të ekonomisë në vend. Qeveria e Kosovës si top prioritet vetin ka vendosur rritjen ekonomike. Dhe kjo rritje ekonomike dhe bashkë kësaj rritjes ekonomike duhet të arrihet përmes zhvillimit të sektorit privat. Ndërsa sektori publik jetë një ndihmues dhe kontribues në këtë rritje ekonomike. Kontribon përmes krijimit të ligjeve të mira, kontribon përmes përmirësimit të infrastrukturës fizike. Për me arrit rritjen ekonomike, e cila do të ndikon në uljen e papunësisë, në zbutjen e varfërisë, në zhvillimin ekonomik, në mirëqenien sociale të qytetarëve, ne jemi në bazën e reforma. Dhe këto reforma kanë bënë dhe me politika fiskale. Ministri ka kërkuar nga institucionet që bëjnë mbledhjen e tatimit si administrata tatimore, doganat, të kenë kujdes me tatim paguesit dhe të sillen me ta në mënyrë korrekte dhe të jenë në shërbim të tyre. Hamza ka shtuar se qeveria po mundohet të krijojë sa më shumë lehtësira për bizneset, e sidomos për eksport dhe import të mallrave të tyre, duke zvogëluar numrin e dokumenteve nga 9 sa ishin në 3 sosh. Ndërkaq kryeshefi ekzekutiv i Agjencisë për mbështetjen e ndërmarrjeve të vogla dhe të mesme në kuadër të Ministrisë së Tregtisë dhe Industrisë, Granit Berisha, ka thënë se panairi është edhe një pikë takimi i ndërmarrjeve të ndryshme dhe të donatorëve në mënyrë që të zhvillohen këto biznese. Ne sot gjendemi në një bashkëpunim të partnerëve të ndryshëm, të niveleve të ndryshme institucionale, organizatave të ndryshme, shoqatave të bizneseve, institucioneve të niveleve të ndryshme këtu, si dhe shoqërisë civile, për të treguar se sektori privat luan një rol të posaçëm në zhvillimin të qëndrueshëm të ekonomisë së Kosovës. Ndërkaq i pyetur nga Kosova Press përmes telefonit sepse kishte aq pak vizitor, ai e ka arsyetuar vizitueshmërinë e vogël të qytetarëve, duke thënë se ky panair më shumë ka karakter të takimit të bizneseve në mesvetë dhe të donatorëve, sesa që është një panair i mirëfillt për qytetarët. Mirë po kryetari i Odës Ekonomike të Kosovës Safet Gazhaliu panairin e cilësoi si një mundësi të re për krijimin e raporteve të reja në mes bizneseve. Sot do të krijon raporte të reja, e di se edhe në kaluar ka pas takime të tilla, mi po sot është një çast e re dhe një vizion i ri që në siguri do të jetë model se si duhet të përkrahen ndërmarrjet e vogla dhe të mesme kudo në botë po edhe në Kosovë. Ai ka shtuar se nëse Kosova mendon të jetë pjesë e integrimeve europiane, atëherë duhet të fillojë nga integrimi ekonomik i vendit. Ndërkaq përfaqësuesi i Komisionit Evropian i projektit mbështetje ndërmarrjeve të vogla përmes MTI-s, Grand de Bayet, në një fjalë rasti tha se të gjitha këto aktivitete ndihmojnë në zhvillimin dhe integrimin e Kosovës dhe se Komisioni Evropian do t'i përkrahë edhe në të ardhmen. Panairi i ditët e biznesit të vogël 2011 organizohet nga Ministria e Tregtisë dhe Industrisë përmes Agjencisë për mbështetjen e ndërmarrjeve të vogla dhe të mesme, si dhe të partnerëve tjerë si Oda Ekonomike e Kosovës, Trusti Pensional dhe donatorë të tjerë. Panairi do të qëndrojë hapur deri më 2 dhjetor në zonën industriale në Fushë Kosovë dhe hyrja është falas.